Sot është dita e tretë e javës së agjencisë, e cila organizohet për të shënuar 20 vjetorin e krijimit të agjencisë. Në këto 20 vjet, agjencia ka numëruar përveç sfidave që ka pasur që nga dita e parë, edhe suksese të shumta. Sukseset fillojnë që nga krijimi i strukturës së agjencisë, rekrutimi i stafit adekuat dhe trajnimit të tyre, po ashtu edhe krijimi i legjislacionit bazë për funksionimin dhe procedurave të funksionimit. Si agjenci kemi filluar javën me prezencë të shtuar në media, kemi vazhduar dje me aktivitete në nivelin lokal, ku kemi vizituar 11 komuna të Kosovës dhe kemi bashkëbiseduar me qytetarë, me zyrtar komunal, ku kemi ndarë me ta informata për sa përket etikës dhe sjelljes etike në punë, po ashtu edhe për mekanizmat që ata mund të përdorin nëse evidentojnë ndonjë formë të shkeljeve apo keqpërdërimeve, qoftë nga ata që e kryen punën e tyre si zyrtar, po ashtu nga qytetarët që pranojnë shërbime nga institucionet qendrore dhe lokale. Ka qenë një aktivitet i suksesshëm, ku me qindra, nëse jo me mijëra qytetarë, dje kanë pranuar informata nga agjencia. Sot është dita e tretë për neve tepër e rëndësishme, sepse si institucion për herë të parë e lansojmë platformën Open Data. Kjo platformë ka qenë kërkesë e kahmëshme edhe e shoqërisë civile dhe mediave për të pasur qasje më të lehtë në informatat që posedon agjencia. Kryesisht në informatat që posedojnë për sa i përket deklarimit të pasurisë, sepse ato kanë qenë më të kërkuarat për të përpunuar qoftë për efekte studimi nga shoqëria civile, po ashtu edhe për studime që mund të bëjnë mediumet caktuara apo edhe studiues caktuar nga akademia për qëllime të tyre akademike. Sot e shënojmë arritjen e një standardi të ri, standardi i cili agjencia është zotëruar edhe para OGP-s që do ta krijojë pranë këtij viti. Përveç që dhënat do të jenë të hapura, ne kemi përfunduar edhe mekanizmin e ndërlidhjes direkte, ku OJC të caktuara, mediumet caktuara, nëse ka ndonjë platformë që don të përpunojnë në mënyrë automatike dhënat e agjencisë, mund të kërkojnë qasje, do të shkruajë mekanizmi API, ku me kërkesë në agjenci ju kryhet qasja për një afat të caktuar, qoftë në vit 2 apo tjera, ku i pranojnë në mënyrë automatike secilin përditësim të dhënave që e prezanton agjencia. Standardi i dhënave të hapura është standard i transparencës, është standard i afërsisë së agjencisë me qytetarin. Ky mekanizëm ju lehtëson mjaft shumë, po besojmë gjithë interesuarve, për të pranuar të dhënat, jo tashmë vetëm në formatin PDF, po në formatet të cilat janë ose Excel apo CSV të tjerë, cilët janë lehtë të përpunueshëm nga ta. Edhe për agjencinë do të ndihmojë kjo, sepse do ta lehtësojmë, po besojmë nevojën për komunikim dhe kërkesa direkte nga secili qytetar apo medium apo OJC, sepse dhënat tashmë do të jenë të lehtësisht të qasshme dhe të përpunueshme. Edhe ana teknike do lehtësohet, agjencia në vetfaqen e vet nuk do të ketë nevojë që të ketë të gjithë formularet PDF, sepse dhënat do të jenë të buta, në soft data dhe secili qytetar mund t'i konvertojë ato ose në PDF ose në format tjetër më të lehtë. Ne kishim pas dëshirë ta falenderojmë edhe partnerët që na kanë qëndruar afër gjatë këtyre zhvillimeve. Kemi pasur një bashkëpunim mjaft mirë me KDI-n në proces. Na kanë këshilluar se si do të ishte mirë të bëhej ky zhvillim. Diana është në fund, po është e rëndësishme si person dhe eksperte në këtë fushë, sepse edhe iniciativën e kemi zhvilluar së bashku me KDI-n dhe Diana. Edhe pse është implementuar vetëm nga agjencia, ne kemi pasur nevojë për këshilla, sepse tek e fundit mekanizmat që krijon agjencia do të jenë të përdorshëm edhe për partnerët e jashtëm. Kjo mekanizëm krijon tashmë qasje direkte, besoj edhe me platformën që ka zhvilluar KDI Transparency International, për ku kryqëzohen 3 parë të dhëna e një nga to janë dhënat e agjencisë. Edhe një herë kisha pas dëshirë t'ju falenderoj gjithë juve që keni ardhur për të qenë prezent në këtë event ku e ndajmë me ju këtë platformë
po ashtu ju kisha falendruar juve të gjithë që do të qëndroni edhe në diskutimin që do kemi pastaj me ekspertë të fushës, të cilët vinë edhe nga shoqëria civile, po edhe nga institucioni jonë, dhe do të bashkëbisedojmë për rëndësinë dhe sukseset. Edhe herë faleminderit, tashmë kisha pas dëshirë të aftoj kolegun tim, Besnik Dragushën, i cili është udhëheqës i divizionit të shërbimeve të bërtetëve të teknologjisë informative në agjenci, për ta prezantuar aspektin teknik se si funksionon i gjithë kjo platformë, para jush për të demonstruar se si funksionon, pastaj për të paraqitur edhe aspekt teknike që secili qytetar apo medium apo organizatë qeveritare ka nevojë të ndërmerr për të pasur qasje direkte përmes aplikacionit API. Për qasjen tjetër nuk ka nevojë kur pa kërkesën agjencisë, sepse është si zakonisht ka qasje të plotë secili qytetar. Platforma Open Data është zhvilluar në teknologjitë në fundit të Microsoftit, .NET Core, dhe ka një database të integruar e cila po ashtu është teknologjia e Microsoftit SQL Serverin. Të dhënat në platformën Open Data merren në mënyrë njëkohore ose një drejtimshë nga databaza e deklarimit të pasurisë, do të thotë sipas standardit që vendos agjencia një herë në javë ose një herë në muaj përditësohen dhënat, por ju do ta keni çdo herë pamjen kur është bërë përditësimi i fundit të dhënave të deklarimit të pasurisë. Platforma mundson shkarkimin e deklarimeve të pasurisë për secilin subjekt deklarues, qoftë individualisht një deklarim të pasurisë, qoftë të gjitha deklarimeve për personin e fjalë, po ashtu mundson edhe filtra të ndryshëm bazë të institucioneve, funksioneve ose për të gjithë zyrtarët publik. Shkarkimi i deklarimeve ose regjistrave të deklarimit bëhet në tri formatën kanë, formatin PDF, që shkarkim standardi drejtashëm i agjencisë, formatin Excel edhe formatin CSV file. Ndërsa përveç këtyre kemi zhvilluar edhe një API i cili bën ndërlidhjen e platformës tonë me platformat e tjera të cilat mund t'i përdorin dhënat tona për të bërë krahasime dhe analiza të tyre, dhe në API dhënat mund të merren edhe në formatin JSON file, që është një prej formateve më të përdorshme aktualisht globalisht, sidomos për ata që përdorin gjuhën programuese Python. Tani do të fillojmë, ju lutem nëse ka mundësi pamjen e laptopit, tani do të fillojmë dhe do të bëjmë prezantimin e platformës. Platforma Open Data e ka domenin opk.rs-go.net. Për të qasur kësaj platforme, ose për të shkuar në platformën Open Data, janë dy mundësi. Mundësia e parë është përmes vetfaqes së agjencisë, ku e keni këto menyn ku është Open Data, në momentin që klikojna në Open Data, drejt për drejt i kalojna në platformën Open Data. Ose, duke shkruar drejt për drejt në browser, https opendata opk.rs-go.net. Pamja e home-it ose pamja bazike e platformës në kohë reale sa deklarimet të pasurisë janë në vitin e fundit i paraqes statistika. Të thotë, në vitin aktual, vitin 2026, në platformë ekzistojnë 12.791 deklarime. Ndërsa në total janë 44.641 deklarime. Arsyeja pse është ky numër është për arsye se aktualisht në platformë i kemi vendosur deklarimet që nga viti 2023 deri me ditën e djeshit. Ndërsa të dhënat e deklarimeve të pasurisë para vitit 2023 së shpejti do të updatehen dhe do të azhurnohen në platformë dhe do të jenë të gjitha dhënat që nga viti 2011. Në butonin e fundit me statistika që përshifet numri 10.766 paraqet numrin e zyrtarëve të lartë publik ose subjekteve deklaruese që janë aktiv në deklarimin e pasurisë aktualisht. Domethënë 10.767 zyrtarë publik aktualisht janë subjekte deklaruese në Kosovë. Ndërsa pjesa poshtë e grafëve mundson ose paraqet grafikët për shpërndarjen e deklarimeve për çdo vit, varësisht se çush e zgjedhim në meny vitin. Për shembull, për vitin 2026
2023, 2024, kur të afroj ma usin mbi grafik për aqet numrin e deklarimeve për secilin vet. Ndërsa pjesa djatës, varësisht prej viteve, paraqet numrin e deklarimeve të pasurisë për vitin e zgjedhur brenda institucionit. Për shembull, Policia e Kosovës i ka 1521 deklarime këtë vit, që është institucioni që ka më së tepërmi deklarime. Dhe më poshtë kemi të vendosur edhe disa lidhje me platformat tjera tona elektronike për të pas qasje më shpejt në to, për shembull për mi shiku deklarimet ose listën e deklarimeve, subjekte deklaruese, për persona që bëjnë deklarimin e pasurisë duke klikuar në pjesën deklaro pasurinë lidhën drejt për drejtim me deklarimin e pasurisë ose sistemin e-rks.gov.net dhe butoni i fundit djathtas është platforma jonë shumë e rëndësishme edhe tani më e famshme dhe ndërkombëtarisht raporto korrupsionin lidhën drejt për drejt për ata të cilët dojnë më bërë raportime të korrupsionit në platformën tonë elektronike. Po ashtu kemi kushtuar shumë rëndësi edhe gjustësisë në platformë, ku kemi 3 gjuhë në të cilat paraqiten të dhënat e regjistrave të deklarimit të pasurisë, gjuha shqipe, gjuha angleze dhe gjuha serbe. Në anën e djathtë mund të ndryshojmë gjuhët. Te pjesa lart kemi ndryshimin ose kemi organizimin e menyve të platformës Open Data. Menyja parë është deklarimet, ku paraqiten të gjitha deklarimet e pasurisë. Këto deklarime mund të filtrohen në bazë të emrit të subjektit deklarues, në bazë të institucionit, marrim vetëm deklarimet për një institucion, pastaj mund të zgjedhën bazë të pozitave, vitit të deklarimit edhe llojeve të deklarimeve për mi zgjedh vetëm deklarimet, për shembull deklarimi rregull vjetor, deklarim pas mbarimit të funksionit ose deklarim me marrjen e detyrës. Në qoftë se klikojnë na CSV butonin, atëherë të gjitha deklarimet në këtë faqe, përderisa nuk zgjedhëm asnjë filter, do të downloadohen në kompjuterin e juaj në formatin CSV. Ky proces merr kohë për arsye të numrit të madh të deklarimeve se i merr kohë reale për databazës. Po ashtu, kena mundësinë edhe me bë Excel. Atëherë po e marrim emrin e drejtorit të agjencisë, Yll Buleshkaj, edhe shohim në filter të gjitha deklarimet që ka të realizuar zoti Buleshkaj. Edhe në këtë rast, nëse klikojmë Excel file ose CSV file, do të shkarkohen të gjitha deklarimet vetëm të Yll Buleshkajt për të gjitha viteve. Ndërsa te pjesa këtu ku kemi 3 pika të një pasnjëshme në anën e djathtë të veprimit për deklarim të caktuar, kur klikojmë mos, atëherë kemi 3 mundësi. Mundësia e parë është me shiku deklarimin në fjalë në platformë drejt për drejti, me shkarku PDF ose me shkarku si Excel file. Për shembull, shpëtimi shkarka edhe bëhet shkarkimi i fajlit për zotin Yll Buleshkaj, ku na i shohim dhënat e deklarimit në formatin e përpunueshëm të drejtorit të agjencisë.